Tani do të afrojmë përbërësit e ëmbëlsirës. Thjesht do na përgatisni një tartë, një tartë të ftohtë faktikisht, sepse nuk do të jetë që do të vendoset në furrë për të pjekur, por do ta përgatisim sepse e duam të ftohtë, është verë tani dhe duam të hapim furrën që të kemi një si thua ëmbëlsirë të ftohtë, një ëmbëlsirë të përbërësit i afrojmë freskët. Po. Atëherë këtu është pan pasiçeri. Ky është qumësht pandaj kondensuar. Tu është arë kokosi, pluhur, tu gjalp. Kemi gjalp, kemi vanili edhe biskota. Nuk kemi shumë përbërës, por me këto përbërës ne pregatisim një ëmbëlsirë që është e freskët, por jo vetëm, dhe kjo ka vlerat e veta ushqimore. Ara e kokosit është shumë e rëndësishme, dhe me thënë, dhe është një ushqim i shëndetshëm, përmban yndyrna të mira. Fillojmë dhe e pregatisim sepse do ta kthejmë këto në gjendje të ngurtë, besoj. Jo, tani do bëhet ndryshe sepse këto tani pana edhe qumshi kondensuar, edhe are kokosit, edhe gjalpi do të hidhen në tenxhere, do t'i bëjmë si një krem. Do të bëhet një krem dhe këtë kremin do ta vendosim pastaj tek kjo shtresa e biskotave. Po më përpara ne duhet të shkrim gjalpin dhe kam këtu gjalpin, duhet të shkrij gjalp për të vendosur tek biskotat. Okej. Ndërkohë, bëjmë një shkëputje të vogël të publiciteti, që të rikthehemi dhe ta vazhdojmë këtë recetë. Ne do të shkrim gjalpin dhe në të do të hedhim qumështin e kondensuar dhe panën e pasticerisë. Sigurisht që na ndihmojnë për të ndihmuar njëra tjetrën të të dhënë shije dhe ëmbëlsi, dhe në fund fare do të shtojmë edhe arën e kokosit që ajo të shkrihet, të jetë në një trajt kremi së bashku me dy përbërësit e tjerë. Procedura e parë është shkrija e gjalpit, thërmohen biskotat, bashkohet gjalpi me biskotat dhe na bëhet një brumë tarte. E shpjegojmë pak. Jemi rikthyer gati për t'u treguar tani tartën e ftohtë me arë kokosi. Po bëni një përmbledhje, duke qenë se bëmë një shkëputje të shkurtër dhe mund të ketë larguar nga vëmendja e mosave. 250 g biskota, 80 g gjalp, 400 g qumësht i kondensuar, një lugjellë gjalp, 120 g arë kokosi, një filxhan pana dhe cipa një limoni. Pra kemi bërë, domethënë, një pjesë të biskotave, të cilat i kemi sill në një formë pudre. Pra kështu duhen bërë. Hedhim ca biskota të tjera. Pra biskotat e zakonshme. Po, çfarë do lloj biskotash? Nuk zakonisht i përdorni për kafe, nuk ka për çajin. I kthejmë ato në... Ja, dhe këto dhe ato do t'i lëmë pasaj që ti thërmojmë t'ja hedhim lartë në fundit. Ose mund t'i hedhin edhe i bajame, fletëza bajame lartë. Ose mund të shkojmë edhe shokolatë të shkrirë. Atër hedhe dhe gjarpin, hedhe dhe t'inike dhe atë pjesën tjetër. Shumë mirë, faleminderit Niki, është mjaftueshëm. Tani e përzijem këtë. Që ta kthejmë në një trajt të brumi. Pra është brumi biskotave, që bëjmë shtresën e fundit të tartës. Është si ajo që neve mund ta përgatisim me miell, me vezë, me këto gjalp si themi, edhe bëjmë shtresën, por e vendosim ta pjekim në furrë. Kjo s'ka nevojë të pike, sepse ne biskotat i kemi gati, thjesht i japim një ekstra shi, aromatizojmë me gjalp faktikisht, kemi nevojë. Ndonjëherë themi, po këto ëmbëlsirat kanë yndyrna, kanë ato këto. Po mirë, më kanë, çdo gjë ka, po problemi është që kemi nevojë për të gjitha, për të shijuar, dhe kemi nevojë që të shijojmë në racione të vogla. Nëse i shijojmë në proporcione të vogla, nuk kemi probleme shëndetin. Përkundrazi, do të kemi shëndet të mirë nëse konsumojmë të gjitha llojet e ushqimeve në proporcione të vogla. Tani ne këtë brumin e kemi gati. Si pas dëshirës, mund të zgjidhni tartier, si që kemi Niki, mund të tregojmë? Po, ose dhe një taftë të vogël. Ose dhe një taftë të vogël, qëfar të ju ndodhet juve në shpi, ose këtë loj e mbërsire, mund të servini akoma edhe në gota. Individuale, që të bëni shtresën e parë me këtë pjesën e biskotës, pas taj do shtoni atë kremi që do të bëjmë neve tani, do të tregojmë se si do të bëjmë, pa të shofim se sa duham këtu, edhe mbajmë që të vëmë dhe në për gota. Por, është shumë e rëndësishme tani, pjesa e kësaj, nuk e di nëse fokusohet. E ja, kjo të shtypet mirë, Mirani, nëse nuk e fokuson do të s'ke mundësi, po të afrojmë akoma më shumë, kjo të shofësh. Pra duhet bërë kjo shtypja kështu, të ngjeshet, themi neve, mirë.
dhe do të ishte mirë ta lënit në frigorifer të paktën për një 10 minutë, që të në situasht ngurtësohet, akoma edhe më shumë. Edhe në qikëto anët. Edhe kemi gati, se po morëm shumë e këtë tani. Bolë. Në regullë e kemi këtë, këto biskotat po i lëmë tani si bëhet më mbrapa. Pra do të kemi... Të treja do t'jete në tenxere. Po, edhe gjalpin. Një lukë gjalp, e kam këtu, pra do t'jete gjalpin. Vanilin do t'a edhim në tenxere? Në fund fare. Në fund, në fund fare, pak të vanilin. Pra edhim gjalpin, edhim pana. Pan pasticeri është kjo, është e ëmbël. Urdhoniki, faleminderit. Do t'hedhim qumshin e kondensuar. Panda, që e themi ne. Me qumshin panda bëjmë shumë ëmbëlsira. Është një bazë për të pregatitur ëmbëlsira. Po përveç se qumshit panda edhe pana pasticeri, me pan pasticeri përsëri bëjmë të njëjtën gjë shumë lloj ëmbëlsirash. Tani, bëjmë një përzirje të na shkrijë gjalpi edhe të në marrë një temperaturë. Pana me gjalpin edhe me këtë kremin dhe shtojmë këtu më mbrapa edhe arë kokosi. Arë kokosi ka një aromë dhe një shije të veçanë dhe një bashkëpunim me këtë qumshin e kondensuar panda na jep një shije shumë të mirë. Mund t'a lëni edhe kështu, pa shtuar ndo një shije tjetër, mund të shtoni vanile, mund të shtoni dhe cip limoni, po cip limoni e shtuar në menu në të niki, lajmë pra. Êshtë akoma edhe më e mirë. Tani hedhim edhe këtë arë kokosin, dhe do t'a përzim sa të nga bëhet një trajt kremoze, pra do t'na kthehet si një krem. Një krem që shumë i shishëm faktikisht dhe shumë i mirë. Në momentin që neve këtë e pregatisim dhe e lëm pastaj që të ftohet, bëjmë shtresën të kë pjesa e saj dhe vendosim në frigorifer. Në frigorifer është mirë të qëndroj të pak të me një orë deri në 2 orë, të ftohet mirë dhe kemi gati pastaj për të konsumuar. Është e thjesht. Nuk do piqet gjë. Jo, nuk piqet, është e thjesht si ëmbëlsirë, e thjesht, e shpejt, edhe koha që të qëndroj në frigorifer nuk do shumë një 2 orë është mjaftushëm, sepse ftohet shpejt. Dhe kemi gati për ta konsumuar. Pastaj, sigurisht që e konsumojmë kështu si ç'është, i hedhim çathrim e biskota për të ndryshuar atë, sepse do të jetë shtresa e bardhë dhe këto na jep atë ngjyrën kafe të biskotave. Thash më përpara që mund ta shoqëroni me një çokoladë të shkrim. Dhe e kemi gati tani kremin, Katerina, për t'ia hedhur, apo jo, jemi në fund të pjesës së parë. Po sigurisht nuk mbaron këtu gatimin, do t'i rezervojmë anvisave edhe një tjetër recetë, kur të rikthemi, do të servirim edhe suflen tonë me makarona dietike edhe me brokoli, që e vendosëm për të pjekur në furë, ndërko tartën e sistemojmë tani, hedhim kremin tek biskotat e vendosim në frigorifer. Pra një tavë kemi në furë, një tavë tjetër në frigorifer. Është apo jo gati kremi, apo e hedhim në pjesën tjetër? Dhe pak nikin më duhet faktikisht, dhe pak sepse duaj që të bëhet të lidhjet plotësisht. Bukur, takojemi pas pak, pas edicionit informativ. Po e misërish në pjesën e dytë, tarta jonë vazhdon të qëndrojnë në tryez, edhe nuk e kemi përfunduar, i pritëm anvisat, si që nga pritën dhe ato në shtëpi, për të treguar hapasapi realizimin. Pra biskotat i kemi bashkuar me gjalpin, i kemi thërmuar, kemi bërë ato shumë pluhur pra, i kemi bashkuar me gjelpë, kemi kryuar një loj brumit të cilin e kemi vendosur në tavën dhe në gotat, sepse është një tartë që bëhet në të dyja versionet. Në tenxhere dhe njërë përsërisim. Sepse është eftotë tarta, kështu që bëhet ashtu si tani, niki në të dyja versionet. Tu tani kemi përzier. Kremin të cilin kemi pan pasticeri, më falni, pan guzhine faktikisht, pan pasticeri është e ëmbël. Dhe me qënë se kemi qumshin e kondensuar që është e ëmbël, nuk ka nevoj që të kemi pan pasticeri, por pan guzhine. Kërkojnë ndjesë që nuk është e ëmbël. Këllim pare që është pan pasticeri. Pan e zakonsh me guzhine që e përdojnë. Pan e zakonsh me ndërkohë, kemi shtuar dhe një lugë gjalp, i kemi përzir, dhe kemi vendosur në temperaturët të sobës dhe kemi thyrë në një trajt të kremi, kështu si që kemi neve tani. Pra, ky është përfunduar si procedur. Po, më përpara kërkojnë dje sa të vendosim për të bërë gati ato, sepse onë përveç se këti gatimi, do të cilë dhe një salat me makarona. Me këto gatime të ftohta, të ftohta, me këto që janë shumë të shëndeshme. Me më duhet të hapë, Niki, sepse duhet hapur. Po.
por dhe e ka këtë... Për të zirë një makarona, dhe të ftojmë makaronat. Me çfarë kemi zgjedhur nga Felicia? Sepse për... Këto kësaj radhe të marrim një kështu. Për suflen ton e zgjodhëm me miell qiqrash. Me miell qiqrash. Me miell qiqrash, dhe do të thosha me miell organik orizi është përzgjedhja e këtyre makaronave për sallatën e ftohtë. Pra, kemi vendosur ujë të valoj dhe tani sipas dëshirës mund të shtoni një lugë koncentrat. Po. Perimesh për t'i dhënë një tjetër shije makaronave gjatë momentit që do t'i zieni. Ndërkohë shtojmë këto tonikin, faleminderit. Në bashkim i miellit organik të mistrit dhe miellit organik të orizit, brumi i tyre ka krijuar pikërisht këto makarona fusili ndërkohë, po që mielli është ndryshe 10 deri në 11 minuta e kanë kohën e zierjes. Atëherë do t'i lëmë që të zi, nuk po e mbulem me kapak sepse na si thua derdhet. Kjo tash kuma është ftohur kremin? Nuk ka nevojë të ftohet. Edhe do ta vendosim në frigorifer më pas për të ta ngurtësuar kështu. Kam lugë këtu se kam mbajtur. Tani është mirë që të qëndroj pak në temperaturë të ambientit jashtë dhe pastaj të vendoset në frigorifer. Nuk i vendosim me njëherë kështu në frigorifer sa e kemi të nxehtë. E lëm të marrë, domethënë të ftohet në temperaturë të ambientit dhe pastaj më mbrapa e mbuloj me një membranë kuzhine që do të thotë me tillë membranë dhe vendosim në frigorifer. Pastaj më mbrapa kur e heqim me servirim ose me falni se na bën mendje makarona, me biskota të thërmuara mund të përdorni akoma, mund të vendosim dhe ashtu. Po, është, kur japim kështu të thërmuara, na japim një tjetër ndjesi, një thërmim kështu si, tani, kjo pamje që na vjen me të tavën tonë të bukur të ëmbëlsirave, ky kremi siprëm është kremi kokrizuar nga kokosi. Nga ari kokosi, pra ndaj është kështu dojë nuk është fare në atë trajtën kremoze, e ka këtë ndjesin e arës e kokosi. Pra, është shumë i shishëm, se kam mendje edhe tek pjesa e makaronave, prandaj më i... Ti bëllun hapur dhe por, pak minuta do t'i lëmë të zjesi, duham pak al dente. Tani, do t'mbushim edhe këto. Pra, hedhim edhe, si thamë, më përpara në një forma, të cilat i përdorim për një person. Edhe të kjo tjetra. Pra mund t'i bëjmë në mënyrë individuale, mund t'i bëjmë edhe kështu në një formë për gjithë pjesat e familjes. Por do të thoshja faktikisht, do t'ishte mirë t'i bënim kështu në trajt individuale, se do të më pëlqente akoma më shumë. E tërheqim të nuk do t'na duhet, ku me qënë se kanë ullur temperaturë. Pra, mendoje Niki në copë sa kajtë më dhaja, apo akoma dhe më të dha? Jo, kështu e mendoja, nuk e mendoja plurë fare, a, jo, jo, në copë sa kështu të vogla. Ja, në të traj, edhe i kemi gati, thamë që duhet ule temperatura, do t'i lëmë që të ftohen, dhe t'i kemi gati pastaj për t'i konsumuar. Gjithashtu edhe këtë duhet t'i lëmë që t'ule temperatura dhe t'a vendosim në frigorifer.